Deputeti Tritan Shehui ka kërkuar llogari kryeministrit Rama në një interpelancë për nismën Ballkan i Hapur. Shehu akuzoi kreun e qeverisë se projekti dëmton Kosovën dhe është në interes të Serbisë së Madhe. Në fakt ajo u ideua nga zyrat e Vučićit, e bazuar mbi reminiscencat e ëndrave të Serbisë për Jugosllavinë e Re. Ndërtuar mbi një bazë politike, nacionalizmi, si dhe për interesa ekonomike dhe dominimi. Këtu kemi të bëjmë mbi vendosje të dy projekteve, ato të Serbisë së Madhe në një Jugosllavi të re, duke tentuar të zbehet sovraniteti i Kosovës. Kryeministri u shpreh se projekti synon të sjellë në Ballkanin Perëndimor katër lirë të Bashkimit Evropian, sa i takon bashkëpunimit ekonomik. Ballkani i Hapur është një mekanizëm për të realizuar tregun bashkëronal. Dhe doni ju zoti Shehu, s'doni ju zoti Shehu, dhe duan apo s'duan ata që mendojnë si ju zoti Shehu, Ballkani i Hapur do të vazhdojë. Sepse është interes Shqipërisë, është interes shqiptarëve. Rama deklaroi se askush nuk është kundër nismës Ballkan i Hapur, ndaj për të Kosova po humbet një shans duke mos marr pjesë.